Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mjeku je përdhër, mos i fus në gojë këtë ushqime që të mos vuani nga hipertensioni. Presioni lartë i gjakut ose hipertensioni është një nga gjëndje në të cilën dë gjojë më shumë, por ju, a e keni atë në në kontrol? Rreth një e treta prej neshë janë të prekur nga presioni lartë i gjakut, por shumë njëres as që e kuptojnë se sa e ka në të. Në fakt, rreth 5 milion britanik janë të diagnostifikuar sepse simptomat në varësi janë në gjithmonë të heshtura dhe shpesh të padukshme, edhe pse presioni i gjakut rritë rezikune goditjes në tru, sulmi në zemër, sëmundje në zemër, sëmundje të veshkave, madje dhe demencës vaskulare. Kjo është një arsye përse është kanë që rëndësishme që të kontroloni shëndetin tuaj. Qoftë në kirurgjin e mjeku të përgjithshëm, qoftë në një farmaci lokale ose në përmjet një testin në shtëpi. Për ata që e kanë atë, një djetë e shëndechme është telbësore për të mbajtu në në kontrol, presionin e gjaku dhe ta ullin i atë. Dhe ka disa ushqime dhe pje që thjesht duhet t'i shmangni nga djeta juaj si pas ekspertve të elthlajnë. Kripa, sa më shumë kripe të hamë, a që mi lartë është presjoni i gjakut. Kripa e bën trupin të mbaj ujë, dhe nëse anë i shumë, ujë i shtesë në gjak, ushtë qenë edhe ushtronë presjon në mure të enve të gjakut. Nëse janë në thotë të hamë, jo më shumë se 6 gram kripë në ditë a fërstisht një lukë qaj. Sheqeri dhe pijet me sheqer Pirja e shumë të pijetve me sheqer mund të rrisë presjoni në gjakut. Nivellet të lartët të shqeqerë në gjak mund të qojnë në një grumbullim të materjeve ndyrore brendajenve të gjakut, duke shkaktuar kështu ngushtimin e tyre, arteroskleroza dhe një rritje e presionit. Në një studim, në lidhje me pjet e ëmbla me shqeqerë në nivel të lartë të presionit të gjakut të këfëmije dhe adoleshentët, disa pje me shqeqerë përmbajnin gjithashtu kafein, e cila ngremë të i presionin e gjakut. Karbohidratet e rafinuara Produktet e bëra nga mjeli i bardhë, si buka e bardhë, makaronat, brumi pizzës, shpërbëhet me shpejtësi në sheqenat të thjesht në gjak, dhe të prica mund të qoj në shtimin e peshës dhe rritet të presionit të gjakut. E respektimi i një djetë me pak karbohidrate është reguar se zvogëlon presionin e gjakot sistolik dhe diastolik. Presionin në arterje tuaja si dhe faktor të tjerë reziku për së mundjet në zemërë ushqime të përpunuara dhe të pa trajtuara, por të cilat janë të paketuara, të ushqime përmbajnë një komponent që shkelin edhe më keq, sasin e kripës dhe sheqerit, ose të shurrupit të glukozës dhe fruktozës, dhe karboidrate të rafinuara. Ushqime të gachme dhe ushqime të shpesht, ta shpesht i nëtyrojnë në shies të tyre edhe sheqerin dhe kripën e shtuar. Kini kujdes edhe për sanduicin e blerë në dyqan, drithërat të cilat mund të jenë edhe të krijuara nga këto lëndë të cilat mund të jenë me emra të tjerë. Kafeina. Është e vërtetë që kafeina arrit presionin e gjakut, kështu që nëse keni një gjendje e para nuk është një ide e mirë për ta tepruar. Megjithatë, këto efekte janë në të treguar se kanë një ndikim vetëm në një afat të shkurtër. Dhe në HS thotë se nëse i përmbajeni 4 filxhanëve çaj dhe kafe do të jeni më mirë. Në fakt, njerëzit që pinë në kafe ose qaj me kafein prire të kënë një rezik me të ullët të së të zemrës duke përfshirë presionin e lartë të gjakut se ata që nuk pi. Alkoli Pirja e regu të tepërt mund të ndikoj në muskujt e enve të gjakut duke e bërë ato edhe të ngushtohen. Në sëna thotë se, si burat ashtu dhe gratë duhet i përmbajen jo më shumë se 14 njësive në jakë. Ja, se si të zbuloni se sa njësi të pjeve të preferuara. Alkole është gjithashtu i lartë në kalori, një që mund të bëj që të shtoni peshën dhe të rris një dhe presionin tuaj të gjakut. Mishi e kuq Procesi i Processi, tretjes dhe metabolizmi të mishi dhe kuq të vicit të qingjit të derit mund të qoj edhe në qlirimin e përbërsve në trup që rrisin presionin e gjakut, pranda këmi ish mund të konsumohet në mënyrë të reduktuhan. Salami dhe mishrat e përpunuar. Salca, au salamrat, proshutat, proshuta e pjekur, mishi i kripur i pjekur ose i tymosur, mish viçi me misër dhe mish të that, janë të mbushurat të gjitha me një sasi të lartë të natriumit. Kjo është për shkak të prodhimit që krijuesit i përdorin dhe supozohet se ato i ruajnë të kripura për të mos u prishur. Yndyrnat e ngopura Yndyrë nga të ngo si për shumbull gjalpi, prej kohë është ka marë një efekt të keqë si pas bladi presër UK. Ato rrisin kolesterolin dhe janë të lidhura me arterosklerozën. Me gjitha të stotimet më të fundi sugjerojnë nëse disa yndyrë të ngo pura, më tjenë mbrojtëse në nëse kardiovaskulare dhe fajtore vërtet janë kombinimi yndyrnave trans dhe shëqernave që gjenë në ushqime të përpunuara. është të mirë që ju jo të bëni kujdesë. Rekomandimet e qeveris për burat janë të ta në jo më shumë se 30 gram në ndyrë të ngopur në ditë dhe gratë jo më shumë se 20 gram. Ndyra trans janë të dëmshme, gjende në vajnë vegetal të hidrogenizuar dhe nuk duhet të kemi më shumë se 5 gram në ditë. Ndyra të shëndechme gjende në vajnë e ullirit avokado a rafara në bulmet me pak ndyrë dhe gjithashtu ato janë një mbrojtje shumë e mirë edhe nuk shkaktojnë probleme në presionin e gjakut. Erza Ketchup, disa salca djekse, salca e sojës, salca dhe salatës shpesh, janë të ngarkuara me kripra dhe sheqer. Pra kërkoni varietete më pak me sheqer dhe me krip, ose i bërë një ve. Mbaje një veshin e salatës së thjesht me pak vaj vajudhiri ekstra të virgjër dhe u thudë balsamike në mënyrë që të mos kryoni probleme. Pizzat Në vjen keq po për shkak të një kombinimi të përbërësve të mjedhit të bardhë të rafinuar, mishit djathtë të përpunuar dhe salcave të domates dhe sheqerit, ushqimi ynë i preferuar është zakonisht i pasur me sheqer, yndyrë të ngopur dhe sasi të tepërta të kripës. Picat e ngrira janë edhe më të këqija, pasi shpesh kanë edhe më shumë natrium të shtuar për të ruajtur shihen. Bëni picat më të shëndetshme në shtëpi duke përdorur brumin e bërë vetë salcën e domates dhe sipër mund të përdorni edhe perime. Supat e konservuara e dobishme për të mbajtur në dollap, por shpesh e mbushur me krip ose me sheqer për të ruajtur shije. Është më mirë që të bëni një vizitë tek mjeku dhe analiza her pas here në mënyrë që të kapni çdo problem të mundshëm që mund të krijojë presion i gjakut në shëndet. Presioni lartë i gjakut i njohur gjithashtu si hipertensioni është një gjëndje ku presjoni ose forca e gjakut brenda në arterje është me lartë se doza normale. Kjo gjëndje shpesh që vrasës i eshtur pas i vjen pas një shenjë të dukshme nga kolapsi zemrës deri të reduktimi e rjedhje se gjakut në dëmtim të veshkave presjoni lartë i pa kontroluar i gjakut mund të shkaktoj shumë probleme shëndëcore nësa i nuk trajtojt në kohët. Kjo është një arsye përse është e rëndësishme të kuptoni gjëndje dhe simptomat e saj. Presioni lartë i gjakut është një sëmundje eshtur, por ka disa simptomat që mund të vjenë në re kur je një pacient që zhvilloni këto gjëndje. Presioni lartë i gjakut i pakontroluar mund të jetë një nga kontribuesit më të rëzikë shëmë të sëmundjeve në zemër dhe të kushteve dhe tjera kronike shëndecore por përse është ka që rëndësishëm kuptimi dhe gjurëmimi i simptomave të presionit të lartë të gjakut. Kër nuk trajtohet presioni i lartë të gjakut, shpesh mund të qojnë në komplikacionit të rënda shëndecore, duke përfshirë së mundje kronike të zemrës, dëntim të zemrës, goditje në tru ose sulm në zemrë. Simptomat mund tje, këmbë të ftohta. Presioni lartë të gjakut mund të dëmtoj indet delikate brenda arterjeve disa nga këto arterje janë gjithashtu të pranishme në këmbët tuaja. Për shkak të qarkullimit të dobët të gjakut, pacienti mund të vuaj nga këmbët të ftohta. Ndryshim në ngjyrën e lëkurës. Një tjetër simptom e presionit të lartë të gjakut që mund të shfaqet është një ndryshim i papritur në ngjyrën e lëkurës rreth këmbëve. Pacienti mund të ketë gjithashtu gishtërinë të kuq ose blu. Ndjesia e shpimit. Një tjetër shenjë e presionit të lartë të gjakut është CS mund të keni ndjesi shpimi që si me gjilë në këmbët tuaja. Vëmëndje, informacione në këtë video ka nësi që dhim të plotësojnë të mos vëndësojnë në këshila nga mjeku ose ofrua si kujdesit shëndetësor, dhe nuk kanë përqëllim që të mbulojnë të gjitha mënyrat para prakë ndërve primet ose efekte negative. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e